Kjo draft rezolut është çfarë i duhet nga ky parlament sot Republikës së Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptar për të mbështetur antarësimin e shtetit shqiptar në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Janë fantazuar qëllimet fshehta, si vënja nën kontroll e SPAK-ut, apo është propaganduar se ne që kemi kujtuar pas 10 vjetësh të luftojmë korrupsionin. Edhe proceset penale për zyrtarët e të gjitha niveleve, me hetimet, akuzat, dënimet e tyre, po ndodhin pikërisht sepse lufta e nisur seriozisht 10 vjet më parë kundër korrupsionit është e vërtet, është serioze dhe është pa kthim. Nisma që merret me këtë rezolut buron nga nevoja e thellimit të kësaj lufte dhe reflekton nivelin e rritur të sfidës së antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian me të gjitha detyrimet që burojnë prej saj. Ne jemi plotësisht bedishëm se korrupsioni në Shqipëri është një kancer i trashëguar, qysh nga shoqëria transaksionale otomane dhe deri te kapitalizmi gjysma gjel i shtetit gjysmak tranzicionit. Ashtu siç nuk u ndalë reforma drejtësi, as kjo nisëm e re në vazhdim saj nuk ndalet. Prandaj thirrja ime është votojeni sot draftin e rezolutës dhe po nuk e gjetët të forcë për ta bërë, mos e bojkotoni nesër komisionin e posaçëm parlamentar që do të ngrihet më një herë pas miratimit saj. Zotrote, na the edhe që Arben Noka është deputet dhe përfaqësues i qytetarëve, po në fakt doli fikse siç kishte thënë opozita, që ishte drejtues i një grupi strukturuar kriminal që ditën votonte me ty ligjet e reformës drejtësi dhe natën porosiste vrasje të kolegëve të vet deputet, familjarëve tyre apo qytetarëve që ti ja kishe vënë mbi kokë për t'i përfaqësuar. Jemi ne që kemi denoncuar me fakte aferën korruptive të incineratorëve. Jemi ne që kemi denoncuar aferën me kontratat korruptive në sektorin e shëndetësisë. Jemi ne që kemi denoncuar korrupsionin në Bashkinë e Tiranës. Jemi ne që kemi denoncuar korrupsionin në policinë e shtetit që solli kanabizimin e vendit. Jemi ne që luftojmë për tolerancë zero ndaj korrupsionit zgjedhor. Jemi ne që luftojmë kundër qeverisjes dhe fuqizimit nga qeverisja të krimit të organizuar. Pa nuk ishte ky i njëjti individ që për mirë qeverisje i ofroj qytetarve të Lezhës qeverisjen nga Arben Doka, qytetarve të Krujës qeverisjen nga Rahman Raja e kështu me rallë në çdo qytet, të cilët pasi qeverisnin me delegim nga Edi Rama gjatë ditës, në darkë bënin plane se si të vrisnin njëri tjetrin apo qytetarët që qeverisnin. Prandaj dhe rezoluta është një dokument pa vlerë. Në të gjitha debatet që mund të bëhen, paqartësia më e madhe dhe përplasja më thelbësore ka të bëj me luftën kundër korrupsionit, si pas një linje të artë ndarëse që ju e propagandoni, që e vendosti mes dy kufive, ne dhe ata. Ndarja e propozuar, bardhë dhe zi, mirë e keqë, mish a peshk, është se ne, do me thënë pushteti është pjesë e korruptuar e sistemit, do mos doshmërisht, dhe të ndershmit janë ata që e luftojnë korrupsionin për te. E kuptoj shumë mirë që zotrote do doje të ishe vajza e babait të Surrelit, po për fat keq nuk je, je shumë largë madje, janë ca tjera për para teje, që këshu me qënëse përgjigjen e kësaj që nuk je vajza e babait të Surrelit e di, po të pyes, mos je gjë motra e Olsit, je gjë motra Arbenokës, je gjë motra adoptuar e bajrave të Shkodrës, je gjë kunata e Plum Gjokës, apo je gjë vajza e Mirel Mërtirit dhe Klodian Zotos. Gje e përgjigjen kush je, sepse ndërkohë unë e kam përgjigjen për secilën nga këto pyetje. Qysh në nisje të kësaj legislature, fjalën time të parë në këtë foltore ja kushtova pikrisht nevojës së domosdoshme të ndërmarrjes së hapave që synonin thellimin e mtejshëm të rrugës së reformave shtetformuese, konsolidimin e reformës së drejtësi dhe ndërmarrjen e një serie iniciativash të reja me fokus antikorrupsion. Kjo është dhe arsyeja pse e mbështes fort këtë rezolutë, e cila vlerëson
nisma dhe mekanizmat e deritanishme dhe rezultatet e arritura dhe i hap rrugë reformave që qytetarët presin për ndryshim. Kjo iniciativë është paradoksi më sfidues, më cinik, më provokues, kur keqë qeverisësit na flasin për mirë qeverisje, kur të korruptuarit na ftojnë të bëhemi më të ndershëm, kur të padrejtet na thonë jeta jonë ka kuptim vetëm për drejtësi, kur të paditurit na akuzojnë për mungesë dijesh, kur të gavarexhinjët për mungesë çime elitare. Një qeveri, një kryeministër, një mazhorancë që qëllim të vetëm ka pushtetin e jo shtetin, forcën e sundimit dhe jo sundimin e ligjit, shuarjen dhe dizintegrimin e opozitës, kontrollin autokratik e kapilar të shoqërisë me komisaret e patronazhimit dhe kumbaret e krimit, nuk ka bazament etik të propozojë një rezolutë të tillë. E ndërsa kryeministri i vendit flet mbi rezolutën, disa prej deputetëve të opozitës valvisin një fotografi të shëmtuar të një personi të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Prandaj dua t'i them sot qytetarëve shqiptar se jemi një moment të rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit. Lufta antikorrupsion nuk është vetëm numërimi të çështjeve që janë në organet e drejtësisë. Ajo po, është një gjë që duhet parë, duhet diskutuar. Jo, miqtemi, lufta antikorrupsion është lufta e përbashkët që duhet bëjë shteti në ngushtimin e hapësirave që administrata krijon për të bërë korrupsion. Është lufta e përbashkët për të pastruar mekanizmat që krijojnë burokracira në shërbimet kashi qytetarëve. Prandaj duhet ta bëjmë këtë përpjekje së bashku, por ju përsëri refuzoni. Refuzimi është kthyer në një mënyrë funksionimi. Edhe sot në këtë sallë është lufta antikorrupsion, do të ishte kali juaj i betejës. Është kal betejë për çdo opozitë. Shqiptarët kanë ikë nga Shqipëria se nuk duan një Shqipëri që qeveriset nga hajdut. Këtu Edi Rama, përgjegjësi kryesor i hajdutrisë që ka plakosur këtë vend, përgjegjësi kryesor i krimit që ka zënë përfyti këtë vend, dhe të na thot me këtë palo rezolut që mua duhet të më gradoni ju si kalorsin e antikorrupsionit të Shqipërisë, është e vështirë, Lisa, ta gjesh edhe në përfilma këtë gjë. Autori kryesor i korrupsionit, i qeverisjes keqe, i bandave dhe i krimit, ka ndërmend të laj duart si Pons Pilati. Atë flasim sot edhe për inceneratorët që ju sulë opozitës dhe tha në sytë gjithë shqiptarëve që inceneratorët janë krenaria jonë. Ku është sot që edhe Olsi, edhe Xhibraka? Ndodhi kur ti ishe në atë zyrë dhe kontrolloje çdo cep të Shqipërisë, ti që korruptove edhe me Konigalin, që skapin e ndërseve kundër opozitës dhe sot me skapin tëmë, mban Sali Berishën të burgosur politik të vetmi në Europë, pa provë, pa fakt dhe pa asnjë akuzë. Nëse kjo ndodh atyre, ky do të ishte fillimi i fundit të sistemit partijak, të cilin së bashku e mbajmë në këmbë te kutitë e votimit. Unë e kuptoj skepticizmin e opozitës, edhe tonet kritike ndaj kësaj iniciative. Por mendoni për një moment se sa e rëndësishme është mundësia për të kontribuar edhe me qasjen tuaj në këtë mekanizëm gjithëpërfshirës që propozohet sot. Por gjithë të dëme për 11 vjet qeverisje, gjithë të hajdut, gjithë të 5D e 6D, a mundet ju ta bëni dot drejtsinë me 20 vendos kryeministër që ka ikur nga Shqipëria dhe akuzohet për $500 miliard. Me kompanit 5D, apo 5M, apo 5K, ju keni krijuar një standard të ri të korrupsionit. Dhe ju bëni rezolut. Është njësoj si kur të bëni rezolut kundër prostitucionit, ato zonjat që punojnë në rrugën e kuqe në Hollandë. Ore, jeni ju që doni mërzu qeverin, se si pas jush kjo qeveri është e korruptume, apo jeni ata që doni me prun qeveri atë që e keni në katë tetë, që si pas drejtësis këti vendit tonë dhe që ju ja qani halin nga mëgjesin darkë, është i akuzun për korupcion domethënës.
erdi 2025-a, edhe pastaj, prap do dilni këtu, edhe si do thoni pastaj. Ulësiu i dosjes 184. Kjo rezolut është rezolut e hipokrizis. Sepse kjo rezolut është një rezolut imorale. Sepse këtë rezolut, ju e keni se dhe kërkoni të përdorni këtu në parlamentin shqiptar si një gjethe fiku për bëmat e kryeministrit, për bëmat e kësaj qeverie. Pikrisht për të deformuar për para opinioni shqiptar, partnerëve ndërkombëtar, realitetin hidhur të këtij vendi. Ky propozim na vjen thjesht për propagandë, apo na vjen nisur nga shqetësimi, se korrupsioni është problemi më mallor që ndesh vendi sot, dhe ju keni kuptuar se keni të shtuar në luftën kundër tij. Më duket realisht sikur jam në ëndër. Thua sikur jemi në vitin 2013, sa ka rënë qeverisja Partisë Demokratike dhe ju po nisni atë një epokë të re për luftën ndaj korrupsionit të qeverisë më pashme. Në një kohë që jeni në vitin e 11 të qeverisës suaj dhe që keni kriminalizuar çdo institucion, çdo hatë administrate shtetërore dhe tani kujtoni mbas 11 vitesh ju të luftoni korrupsionin. Kjo është tallje, kjo është demagogji, kjo është mashtrim i pasë që bëni ju, zotri. Vidhet gjithkund vidhet. 11 vjet rriesh e ju qeverisni me bandit dhe me kriminal. Keni qeverisur edhe e dini shumë mirë me bandit dhe kriminal. Ju jeni aktor dhe faktor të korrupsionit dhe sot ju doni me luftu korrupsionin me projekt rezoluta. Nuk luftohet korrupsioni me projekt rezoluta. Korrupsioni luftohet duke u distancuar ju nga krimi, duke mos i përdor bandit dhe kriminal për të fituar zgjedhjet, për të vjedh votat. Kështu luftohet korrupsioni. Nuk luftohet korrupsioni me një projekt rezolut pas 11 viteve. Po jeni në vitin e fundit të mandatit të tretë që është dhe më rënd i korruptuar, edhe më rënd i kriminalizuar. Është e qartë, është një ofertë për një 17 maj 2017 të dytë, më të sofistikuar, më komplekse. Po është e njëjta gjë. Kjo rezolut nuk ka lidhje me luftën kundër korrupsionit. Ky është qëllimi i vërtet i kësaj rezolute, të shpëtojë të korruptuarit. Politika e korruptuar në Shqipëri po kërkon të shpëtojë drejtësisë nëpërmjet rezolutave dhe komisioneve, si ai që ju doni të krijoni. Kjo është përgatitja e terrenit për të goditur drejtësinë.